Kalabria e gjakut Arbëresh ishte një thirrje për t'ju bashkuar projektit të madh Shqipëria në Telajo. Nism e deputetit të Shqipërisë, Zotit Fatmir Toçi dhe Institutit të Librit dhe Promocionit. Ishte fjala, ishte udha, ishte gjuha, dhe ishte gjaku që na priti me zemër të hapur. Dyert dhe zemrat e Arbëreshëve pritën me një bujari, dashuri dhe fisnikri, 20 artistët e plenerit për të sjellë në Telajo, jo vetëm art mbi Telajo, por mbi të gjitha, traditë, kulturë dhe mikpritje. Artistët e plenerit të shoqëruar nga Zoti Toçi vizituan zonat më të bukura të banuara nga Arbëreshët, si San Demetrio Corone, Santa Sofia de Piro, San Giorgio Albanese, San Cosmo Albanese dhe Vacarizzo Albanese. Për të vlerësuar në këtë aktivitet të promovimit të vlerave kulturore dhe turistike, ishte edhe vizita e kryeparlamentarit shqiptar Zoti Ilir Meta, i cili përcolli mesazhin e ruajtjes së gjuhës shqipe dhe të kulturës shqiptare. Aty, ku shpirti i Doradës dhe i Sërembës morën fuqinë e fjalës dhe zërin e poetit. Aty artistët e plenerit bashkuan ngjyrat me fjalët, emocionin me dhimbjen, harresën me rikthimin. Nuk mund të lë pa përmendur ndjenjen e poezisë të poetit Arbëresh. Mirremi i përdora, se jemi vëllezër e motra. Jemi një kulturë që ngëmënd vdes. Jemi ajri suvale dejtit. Jemi lumi Arbëresh. Ne jemi ata që fjasen me zemrën të dora. Jemi djeli ndë verë, ndë dimër jemi bora. Na jemi 500 vjetë storje e kale ndërduar. Jemi shpia e bën me djerës e tu e kënduar. Në ekspozitën e mbajtur në bashkinë San Demetrio, nuk mungoi dhe ambasadori ynë në Rom, Zotin Ritan Ceka, si edhe 5 kryetarët e komunave të Kalabrisë, Cesare Marini, Antonio Pomilo, Cosma Zinari, Gianni Gabrieli, Gianfranco Ceramela. Moje bukur amore, si të leva, u mës të pe. Atje kam, unë zotin tatë. Atje kam, u zonjën më. Atje kam, edhe tim vla. I gjithë të mbuluar në në dhe, moje bukur amore, si të leva, u mës të pe.